humbi jetën një nga punëtorët në stadiumin Arena. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në kryeqytet, në kantierin e stadiumit Arena Kombëtare, që po ngrihet në vend të impiantit Qemal Stafa. Një nga punëtorët ka humbur jetën dhe paraprakisht mendohet se ka rënë nga lartësia në një ngjarje e cila ka marrë dhe vëmendjen e policisë për të kuptuar rrethanat e incidentit tragjik. Gjatë paraditës së sotme, shtetasi identifikuar si Naim Idrizi kishte rënë nga lartësia në pjesën e garazhit të brendshëm të impiantit dhe ishte transportuar në një nga spitalet e kryeqytetit, por ndihma e mjekëve nuk mjaftoi dhe ai ndroi jetë si pasojë e plagëve të rënda të pësuara.